Kemi 20 vjet. Mirë, keq. Familjen vetë, me punë mirë. Se mendoj që ke punu drejt, ai ka punu drejt, i ka i limon njerëzve dhe ka në shtetin mas pari, nuk e kriju një siguri njerëzve, fëmin i ke nëru, familjet i ke nëru, se shpesher thamë, ata si në nërujnë familjet, në nërujnë edhe neve. Ta që fushat e ke do dhe një premtim ko qashur në Mitrovic, ti e kija të farë stogonin, Mos shopë, edhe unë jam qasaj që së shpejt dhe uju, mos vaklimës e neve shpremtim, se si që se realizon, tani na nuk shojnë atë. Aja xhami për mu nuk është xhami, ma shumë se xhami u dishka, se aja mas pore simbolizon, është e vërtet që çështja e fesë, është një simbol edhe i bashkimit, se lunë një rol bukur të madh, po normal, edhe aspektin e bashkimit, edhe aspektin fektar, edhe në aspektin kombëtar, edhe në aspektin e shumë seneve, edhe mu m'je mirë që e ke përmen. Se shembull se 41 vjet jam punëtor i Bashkisë Islame, që 26 mas luftës, edhe dora shtetit si huaj s'u ka prek halo kur. Hera porke, kur Ministria Kulturës edhe i rinovoja 60 xhamia, 70 xhamia, 4 milionë diçka sa ke aja e shumë. Jo që s'ka pas mundësi me nga shta me bo edhe vetë Bashkia Islame, ama është një faknacie kur shteti të prek me dorë. Valla Osman, falenderit shumë. Na jena shumë mirë njerëz se falenderus për rolin kombëtare, fetare, shoqnor që e ke me fjalët e tuaja shumë turta edhe me rrjetin e miqve dashamirëve që ke kriju në shumë vite në të gjitha etapat e zhvillimit të popullit e shtetit ton prej para luftës, gjatë luftës edhe tash. Mas luftës, gjithashtu është gjithmonë kënaqësi dhe personale jamja mu taku me juve, se unë sa herë takoh me dëgjoj prej teje diçka që jo se kum dëgju prej teje ma heret, por prej kërkujt tjetër. Si na ka lënë sloganin ajo fjala urte e plagës, nga qysh ku i pes, më lëshope, na atë do ta njekim deri në fund.